Fshati Kosmash është furnizues i kryesor i Shkodrës dhe zonave përreth me produktet bujqësore, ndërsa fermeret ky vit për shkak të pandemisë ka dëmtuar së tepër. Kam hedhur 3 ton sallat jeshile pasi nuk ka shitje. Punojmë, por nuk ka treg dhe nuk shojmë një dritë në fund të tunelit. Shpreh kështu Zia Gërbeti, fermer nga fshati Kosmash i bashkisë Vaudez. Por para rreth një jave un kam hedh rreth 3 ton sallat. Por kujt ja shesësh? Kur qyteti është i bllokuar gjithë ditën dhe nuk ka drejt me dal asë në treg, se për një orë, për dy nuk bahet tregu, dhe për mendimin tim, kur i thu një ose dy orë me dal në treg, ti e ki bashku gjithë popullsi natyror. Feta Azizi po kryen vjeljen e lakrave, pasi si shprehet do dëmtohen, ndërsa si vjet nuk ka shitur asgjë. Janë 4 dynim lakra që kanë mbetur në fush. Po mirë, a ke tentu me dalë në trega, apo? Shishku, në gjithë e dalë. Sa dylem janë të të mjëllë në lakën? Këtë dylem. Edhe gjitha, dam. Salatat jeshile kanë betur stokë dhe duen hedhur, pasi tregun kryesore kanë restorantet, por edhe tregun e lirë. Kosa e për të nxjerë prodhimet në treg është e lartë, ndërsa kjo situatë na ka shkatruar shpreh kështu. Alim Hafizi, i cili ka rreth 2 dynim me sera të mbjella, ai shton se i gjithë mundi dhe investimi ka shkuar dëm, ndërsa mbështetja dhe subvencione nuk ka pasur. Restorantet janë mëllë. Kush e merr? Se merr kërkush? Kurse në restorante ka pas kërkesa, për shembull dikush i qese, dikush 2 qese, dikush 5 qese, dikush 4 qese dhe ashit. Po të shti kurën mëllë ku me që, por një këtë fosë kja nesër qilë ose bat e jithë. Kështu që i to është baza jonë. Zakonisht në e tesën e kena me perime. Ata pak tokë që kena, e kena të mjellur në vetën perime dhe sere. Vazhdimisht ashtë se kanë ardha kanë morë zonët e Maldiv, Kosova, Kuksi, Puka, atyre. Të shti kene ronë pikë belas në këtë punë. Trezit janë mëllë, dyqanet janë mëllë, slen me dollë kërka, absolutisht as kërka. Janë rreth 100 hektar sera në fshatin Kosmash të bashkisë Vaudez, ndërsa dëmi shkaktuar nga bllokimi i lëvizjeve ka shkaktuar një dëm të lartë ekonomik për rreth 450 familje të këtij fshati.